Një video të rënditse është publikuar në mediat e huaja ku shfaqen disa emigrant arab, të cilët po sulmojnë dy gjerman në një metro në Mini në mes të ditës. Incidenti ka nisur pasi dy gjermanët u hodhën në mbrojtje të një gruaje, të cilën po angacmonin emigrantët. Ata kishin tentuar të angacmonin seksualisht, por pasi gruaja në fjalë refuzoi, ata u irrituan dhe e vazhduan edhe më tej. Dy gjermanët pensionist sapo kuptuan ngjarjen që po ndodhte ndërhyn. Emigrantët arab nuk hezituan të sulëshin, madje edhe me kërcënime, duke tronditur kështu të gjithë pasagjerët. Ndërkohë, duke marrë parasysh këto incidente, sidomos pas ngjarjes së ndërimit të viteve në Köln, ku abuzuan seksualisht nga emigrantët shumë vajza gjermane, në disa ambiente janë marrë masat paralajmëruese ndaj emigrantëve. Rastet më të shpeshta janë pishinat, sepse janë raportuar shpeshherë incidente nga vajzat gjermane. Autoritetet kanë shpërndar 20.000 flet palosje, ku shpjegohen me vizatime dhe me të shkruar se si duhet të sillen meshkujt me vajzat, sidomos në pishina. Flet palosjet, të cilat janë në 7 gjuhë të ndryshme, janë shpërndar në për të gjitha pishinat publike dhe në afërsi të kampeve të refugjatve. Kemi pasur një numër të madh incidentesh në pishina me emigrantët, të cilët nuk din të notojnë, nuk kuptojnë gjuhën tonë, shenjat paralajmëruese, instruksionet, gjërat që nuk lejohen apo nuk respektojnë femrat. Prandaj këto do të ndihmojnë shumë që gjërat të tilla të mos përsëriten më, tha një zyrtar i shërbimeve publike të Miniut.